Ka njaftuar reshjet e shiut të ditëve të fundit dhe në Torovicë ka nisur sërish rrëshqitje të gurve, duke rrezikuar jetën dhe shtëpitë e banorëve. Dy masiv të mëdhenj përfunduan në oborrin e një familjeje, duke rrezikuar jetën edhe të udhëtarëve, për shkak se ky segment lidh lezhën me Velipojen dhe me qytetin e Shkodrës. Banorët tregojnë se ndihen të rrezikuar, ndërkohë apelojnë për ndërhyrje. Më kam shkuar drejtën lezhë te Pirëndrau. Më ka thonë shko se kje administratorin e Vallëndrit. Shkova drejt atje, tha mund du farafin e gurit, sa njerëz janë, tha se me firma me ashtu, i kam shkuar me farafi gurit me gjitha, po bëhen 9 muaj edhe s'ka marr kush mas për ne. I fëmi 15 vjeç, me lujt, bjen e mbyt paktën 20 shtëpi ai thënë çati. As i mos ka kështu sa marr. Kan kanë duket ne pa i herë ata ndë inxhinier, as i zgjon s'ka bën. Po dinamit nuk mund bëjm as i gjona, nuk është një gjon si bëhet me krah. Edi vesh me dinamit, ata nuk lën me bëj dinamit. Ata vet nuk vin me hek, kanë rënë pikë të hallit, në pikë të hallit. Tre vite më parë, si pasojë rënjes së gurve nga mali, humbën jetën dy vëllezër dhe bashkëshortja shtatzën e njërit prej tyre. Që nga jo kohë ka patur vazhdimisht rrëshqitje gurësh, ndërsa deri tani nuk është marrë asnjë mas.